Peskallaku nuk është në ditët e tij më të mira. Prej disa javësh lajmi i ndarjes nga Xhencila ka bërë xhiron e rrjeteve sociale. Dyshja e cila është një ndër më të dashurat e publikut i ka dhënë fund pas disa kohësh që kishin probleme me styre. Madje këtë herë Peskallaku dhe Xhencila thuhet se janë në proces divorci. Fjalët janë se çështja është hapur nga Xhencila, e cila ka ndërmarr hapin ligjor për t'i dhënë fund martesës disa vjeçare me aktorin e humorit. Dyshimet për këtë krizë mes çiftit kanë nisur prej disa ditësh kur u kuptua se ata nuk e ndiqnin më njëri tjetrin në rrjetet sociale. Përveç kësaj, Xhencila dhe Besi nuk janë parë bashkë prej javësh, në evente apo në ambiente të përbashkëta. Sipas lajmeve që qarkullojnë, Besi nuk ka qenë dakord për këtë vendim të këngëtares. Kjo nuk ishte kriza e parë e çiftit të njohur. Disa muaj më herët u përfol për një ndarje dhe lajmin e hodhën poshtë të dy, duke u puthur në një koncert. Në rrjetet e tyre sociale të dy janë shfaqur në shoqërinë e fëmijëve, por jo të njëri tjetrit, duke vulosur kështu edhe ndarjen mes tyre. Kjo nuk është hera e parë që dyshja flitet për një ndarje, ndonse këtë herë divorci është pranë zyrtarizimit. Vetëm pak muaj më parë, aktori i humorit Peskallaku ka rrëfyer detaja nga marrëdhënia e tij me këngëtaren Xhencila Myrtezaj, me të cilën ka edhe dy fëmijë. Çifti disa herë janë përballur edhe me thashë theme në mediat roz se janë ndarë dhe aktori tregon se fjalët e përhapura rreth marrëdhënies së tyre i vrasin shumë. Më vret vërtet shumë dhe vjen një moment që mbushet kupa. Nëse nuk më vrasin mua, vrasin Xhencilën me fjalët, tha ai shkurtimisht. Ndërsa i pyetur rreth sekretet e martesës së tyre, aktori tregoi se është merita e Xhencilës, mirësia saj që dashuria jon vazhdon prej kaq shumë vitesh. Jeta është e gjatë, nuk i dihet kurr, por deri më tani kjo është arsyeja. Por tashmë që ndarja është zyrtarizuar, të dy kanë vijuar me angazhimet e tyre. E kushtëzuar nga lajmet që qarkullonin rreth një lidhje të re të saj, këngëtarja ka bërë një ndër reagimet e saj më të ashpra. Reagimi i artistes ka ardhur pasi siç shkruan ajo, dikush i ka dërguar një video të një personi që hedh balt mbi emrin e saj. Xhencila shkruan mes të tjerash se deri tani ka heshtur për shpifjet që janë bërë ndaj saj, por theksoi se personat që kanë bërë diçka të tillë do të mbajnë përgjegjësi ligjore. Sapo më nisën një video që një monster TikToku me fantazinë më të shturur ka baltisur emrin tim me njerëz që nuk i njoh, e as emrin si e kam dëgjuar kurr. Player që përdor një moment delikat mediatik për të thurur intrigat dhe gënjeshtrat e tua. Është përbaltur shumë emri im për shumë vite, por kam heshtur. Nga ky moment do mbani përgjegjësi juridike për çdo shpifje, shkruan këngëtarja në Insta Story. E tashmë të dy personazhet e njohura që i kanë rrugët si çift, kanë ndarë dhe drejtimet në karrierën e tyre, ku Xhencila do të fokusohet te muzika dhe Besi tek televizioni.